Nëse doni që t'ju bëni ballë vështirësive të jetës, atëherë duhet ta përqendroni vëmendjen tuaj tek Perëndia. Ai është i vetmi që ka të gjithë fuqinë. Ai është i vetmi që ju do pa kushte. Ai është i vetmi që i mban premtimet që bën dhe ai është i vetmi që nuk ndryshon kurrë. Besimi i madh është i fokusuar tek Perëndia dhe nuk lëkundet. Sot në programin Prekja ju ftojmë të ndiqni fazat e besimit ton. And Jesus came up and spoke to them saying, Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. Soy ni me ochi, se vuelve. Shkrimi e tregon shumë qartë se Jezusi gjithmonë ka shpërblyer besimin dhe ai e bën këtë edhe sot. Dhe nëse do t'ju pyesni sa i madh është besimi juaj, a dini si të përgjigjeni? Mënyra për të ditur se sa besim keni është kur sprovoheni vazhdimisht nga mënyra se si reagoni kur përballeni me stuhi, vështirësi dhe nevoja nga më të ndryshmet në jetën tuaj. Siç u thash, shkrimi e tregon shumë qartë se Perëndia shpërblyen besimin, sepse ai jep nder atij. Nëse nuk besojmë tek ai, atëherë nuk e nderojmë atë. Është shumë interesant fakti që Jezusi u tha dishepujve në mënyra të ndryshme: "Keni besim tek Perëndia." Dhe si u përgjigjen dishepujt? Ata thanë: "Tani ne nuk e dim si mund të arrisim besimin ton." Me fjalë të tjera, na jep besim, por në fakt ata nuk i kuptuan as pak gjërat që po ndodhin në jetat e tyre kur ai po u fliste për besimin. Dhe kështu, është shumë interesante se sa i rëndësishëm ishte besimi në mendjen e Jezusit. Le të shkojmë së bashku te kapitulli 16 i Ungjillit të Markut. Dhe në atë kohë Jezusi ishte ringjallur. Shohim së bashku se çfarë thuhet në vargun 14. Në fund ju shfaq të 11-ve kur ishin në tryezë dhe i qortoi ata për mosbesimin e tyre dhe për ngurtësinë e zemrës sepse nuk i kishin besuar atyre që e kishin parë të ringjallur. Pra zemra ti ishte coptuar dhe ai nisi t'i qërtonte dishepujt për shkak të mosbesimit të tyre. Ai nuk është se u tërhoqi paksa vëmendjen, por i qortoi mjaft të rënd sepse gjatë gjithë kohës ishte përpjekur që t'u mësonte të kishin besim. Ky ishte qëllimi i tij kryesor, sikurse e vërejmë në shkrim. Pra që t'u mësonte të kishin besim, se ai do të bënte atë që thoshte, se Perëndia është ashtu siç ai thotë dhe se mund të kemi besim. Por sërish, edhe pasi ai u ringjall, ata nuk besuan, një nga gjërat më të fuqishme. Po pse reagoi në këtë mënyrë Jezusi? Unë mendoj se arsyeja pse ai u tregua aq e ashpër ka të bëjë me faktin se besimi ndikon në çdo aspekt të jetës sonë. Besimi ndikon tek lutja. Besimi ndikon tek të dhënit. Besimi ndikon edhe tek shëndeti ynë. Ndikon edhe tek procesi i shërimit ton. Besimi ndikon gjithashtu tek marrëdhëniet tona. Me pak fjalë, besimi është i lidhur me çdo aspekt të jetës sonë. Tani besimi ka nisur që kur ne ishim fëmijë të vegjël dhe nuk dinim pothuajse asgjë. Megjithatë, një fëmijë të vogël nuk i duhet shumë kohë për të kuptuar se pasi ka arritur të bëjë diçka, ai është në gjendje ta bëjë atë sërish e sërish. Besimi është një pjesë absolutisht e qëndrueshme e jetës sonë, pavarësisht se kush është objekti i besimit. Ndaj, qëllimi i gjithë këtij mesazhi është që ne të gjithë të rritemi në besim, që ne të kuptojmë se në çfarë faze është besimi ynë. Kështu pra, sot unë dua të flas në lidhje me fazat e besimit tonë. Ndoshta do ta përsëris këtë 2 apo 3 herë që ju të mos harroni. E para, unë nuk po them që ju do të kaloni nëpër të gjitha këto faza sa herë që sfidoheni që të bëni diçka. Nuk po them as që ju duhet me dojë mos të arrini një fazë të caktuar dhe me kaq mbaron puna, sepse gjërat nuk funksionojnë kështu. Ne që të gjithë do të përballemi me situata dhe rrethana të cilat na çojnë në fazën e parë të besimit. Por çfarë ndodh më pas? Ose më mirë të themi çfarë do bëjmë ne? A do të qëndrojmë në fazën më të ulët apo do të rritemi në besim? Në vend që t'ja nisim me fazën e parë në këtë situatë, tani a mund të shkojmë direkt në fazën e dytë meqense besimi ynë është rritur dhe jemi më të fortë se më parë? Tani unë do t'ju bëj një përshkrim të secilës prej këtyre fazave dhe pastaj do t'ua ilustroj me shkrime. Tani unë dëshiroj të mendoni pak se çfarë ka ndodhur në fillesat e besimit tuaj dhe do të flasim për fazën e parë, që është besimi i vogël. Besimi i vogël është besimi i pakonsoliduar.
Besimi vogël thot këtë. E di që ai mundet, të paktën kështu mendoj. E di që ai mundet, por nuk jam fort i sigurt. Shpresoj që ai ta bëj këtë, por unë nuk jam i sigurt për këtë. Pra besimi vogël thot nuk jam i sigurt për faktet. Besimi vogël është një përpjekje e hethshme. Besimi vogël është një përpjekje për të besuar. Nuk po them që besimi vogël nuk është i sinqert, sepse është shumë i sinqert, por për shkak të situatës në të cilën ndodhet, personi thot e po, e di, unë do të doja ta besoja këtë, por ja që nuk jam as pak i sigurt dhe nuk kam fare paqe. Dua ta mbani mend këtë fjalë. Atë do ta gjeni në secilën prej shembujve që unë do t'ju jap në vazhdim. Fjala kyçe për besimin është fokusim. Shkrueni diku, F-O-K-U-S. Fjala kyçe për besimin është fokus. Ku është fokusi im? Vetëm një besimtar, më dëgjoni, vetëm një besimtar, fokusi i të cilit është Perëndia, mund të ketë paqe gjatë stuhive të jetës, për këtë nuk ka pikë dyshimi. Ndaj, sa herë që filloni të dyshoni dhe e gjeni veten duke u përpjekur për të besuar, bëjeni vetes këtë pyetje: ku është fokusi im? Për çfarë jam unë duke menduar? A mos vallë jam duke menduar për vështirësitë apo jam duke menduar për Perëndinë që ka premtuar se do të më plotësoj nevojat? Le të shkojmë së bashku tek Ungjilli i Markut kapitulli 9. Pra Marku kapitulli 9 dhe ky është një shembull tjetër i besimit të vogël, por le të shohim së bashku se çfarë thuhet në vargun 17. Dikush nga turma duke ju përgjigjur tha: "Mësues të prura djalin tim që ka një frymë mece." Dhe më poshtë thuhet: "Dhe e kap ku do dhe e përplas." Dhe ai shkumon, kërcëllon dhëmbët dhe i ngrin gjymtyrët. Dhe u thash dishepujve të tu, ta dëbojnë, por ata se bëndot. Dhe ai duke përgjigjur tha: "O brez që s'beson, deri kur do t'je me ju? Deri kur do t'ju duroj juve? Ma sillin këtu." Kështu ata e çuan tek Jezusi dhe vëzhguan atë që pëndote, dhe në vargun 21 thuhet: "Dhe Jezusi e pyeti babanë ati, sa ko ka që i ndodhë kështu?" Dhe i tha: "Qënë fëmiri." Shpesh herë e kanë hedhur në zjarë dhe në ujë për të shkatruar. Tani shikonin dy vargji që pasojnë. Por nëse ti mund të bësh diçka, ki më shirë për ne dhe nëndimo. Dhe Jezusi i tha: "Nëse ti mund," por le t'i kthehemi vargut më parë. "Nëse ti mund," cili është kuptimi i tyre? Ti gjoni çfarë thot. Ai tha: "Por nëse mund të bësh diçka, ki mëshirë për ne dhe na ndihmo." Këto fjalë tregojnë luftën e brendshme të këtij besimi, dhe Jezusi tha: "Nëse ti mund besosh, çdo gjë është e mundshme për atë që beson." Menjëherë babai i fëmijës, duke përtitur me lot, tha: "Unë besoj, ndihmo mos besimin tim." Ndoshta ne të gjithë e kemi provuar për një moment që një pjesë e jona ka thënë: "Unë besoj," dhe pjesa tjetër ka thënë: "Unë nuk besoj." Unë po kërkoj arsyen, duke menduar për ndjenjat, po mendoj për mëkatin ose çfarë do qoftë. Një pjesë e ime thot unë mundem, tjetra thot nuk mundem. Besimi vogël është një përpjekje e hethshme. Është një përpjekje e vazhdueshme midis "po unë besoj se ai mundet" dhe "nuk jam i sigurt se ai mundet." Kështu të gjithë ne kemi provuar këtë, por ajo që unë jam duke thënë është se pavarësisht se sa të fortë jemi në besim, nëse diçka vjen në jetën tonë, në momentin e parë që përballemi me të, kemi këtë besim të vogël. Por si besimtar të rritur, ne nuk duhet të qëndrojmë shumë gjatë në këtë fazë. Pra ky është besimi vogël. Pastaj sigurisht, përveç besimit të vogël, ekziston edhe besimi i madh. Por cili është ndryshimi midis të dyve? E po, besimi i madh do të thotë besim i pjekur. Besimi i madh do të thotë besim që rritet. Besimi i madh do të thotë besim që bëhet i fortë, dhe besimi i madh do të thotë të mbështetesh në të vërtetën e fjalës së Perëndisë. Jo tek ndjenjat, jo tek mendimet e të tjerëve, jo tek e shkuara, besimi i madh mbështetet në të vërtetën e fjalës së Perëndisë. Këtë na mëson Perëndia ne. Dhe në fokusin e tij është Perëndia. Besimi i madh fokusohet gjithmonë tek Perëndia. Dhe po të shihni me vëmendje shkrimet dhe të mendoni mbi to, do të thënë atyre është që sa herë një person ka besim të madh, ai mund të bëjë gjithçka. Duket sikur ai ose ajo shohin përtej asaj që duket. Kjo ndodh sepse ata i kanë nënshtruar ndjenjat, i kanë hedhur pas. Dhe ata janë fokusuar tek Perëndia dhe jo tek gjërat e tjera. Su kanë vënë veshin fjalëve të tjerëve, por janë fokusuar tek Perëndia. Dhe këtë gjë unë do ta përsërisja pafundësisht. Nëse doni, nëse dëshironi t'ju bëni ballë vështirësive të jetës, atëherë duhet ta përqendroni vëmendjen tuaj tek Perëndia. Ai është i vetmi që ka të gjithë fuqinë. Ai është i vetmi që ju do juve pa kushte. Ai është i vetmi që i mban premtimet dhe ai është i vetmi që nuk ndryshon kurrë.
Besimi i madh është i fokusuar tek Perëndia dhe ai nuk lëkundet. Ai mund të lëkundet për pak momente, por besimi i vogël thot. Ai thot këtë gjë. E di që ai mundet. Unë nuk jam shumë i sigurt që ai do ta bëj, s'jam i sigurt. Ndërsa besimi i madh thot, ai jo vetëm që mundet, por ai do ta bëj. Besimi i madh thot, ai do ta bëj. Unë jam i sigurt. Tani le të shohim disa vargje nga shkrimi. Kthehuni tek Mateu kapitulli 8. Dhe le të fillojmë të lexojmë nga vargu 5. Dhe është shumë e rëndësishme të lexojmë nga shkrimi sepse aty jepen shembuj të gjallë të asaj për të cilën ne po flasim. Dhe në këtë varg, në vargun 5 të kapitullit 8 të Mateut, ne lexojmë: Kur Jezusi hyri në Kapernaum, i erdhi një centurion duke i u lutur dhe duke thënë: O Zot, shërbëtori im rishtrirë në shtëpi i paralizuar dhe po vuan shumë. Dhe Jezusi i tha, të gjoni me vëmëndje. Dhe Jezusi i tha, do të vi dhe do të shëroj. Centurioni duke ju përgjigjur i tha, Zot, unë nuk jam i denjë që ti të hysh në strehën time. Por thuaj vetëm një fjalë dhe shërbëtori im do të shërohet. Ky është besimi madh. Jo vetëm që ne mendojmë se ai mundet, por ne besojmë gjithashtu se ai do ta bëj këtë gjë. Ky është besimi madh. Tani, le të shohim vargjet në vazhdim sepse edhe ato janë të rëndësishme. Ai tha, sepse unë jam një njeri nën urdhrin e të tjerve, dhe i kam ushtarët nën vete, dhe po t'i them dikujt shko, ai shkon, dhe po t'i them një tjetëri eja, ai vjen, dhe po t'i them shërbëtorit tim bëje këtë, ai e bën. Dhe Jezusi, kur i dëgjoi këto gjëra, u mrekullua dhe u tha atyre që e ndiqnin. Në të vërtet, po ju them, se askund në Izrael nuk gjeta një besim aq të madh. Tani, dëshiroj të vini re diçka. Ky njeri pranoi se Jezusi ishte njeri nën autoritet. A i kishte autoritet dhe ishte nën autoritet. A i vete tinte se po t'i urdhëron dhe gjitha ta njerës, ata do të bënin atë që u kishte thënë sepse kishte autoritet. Por a i e dinte gjithashtu se Jezusi ishte njeri nën autoritet dhe a i bënde gjithshka që Perëndia i thoshte të bënde. Dhe a i pati besim se Perëndia do t'a bënde atë gjë. A i tha, ti nuk e pse vje në shtëpin time, mi afton që ti të thuash vetëm një fjalë dhe shërbëtori im do të shërohet. Dhe ky është besimi madh. Ja përse duhet të qëndrojmë në fjalën e Perëndis. Duke lexuar shkrimin, Perëndia na flet ne në lidhje me situata si këto apo edhe situata të tjera. Dhe ne bëjmë lidhje me situatat me të cilat përballemi. Por çfarë dëshiron Perëndia që ne të bëjmë? Ai do që ne të besojmë atij, ashtu siç bëri centurioni. Perëndia, nëse ky është vullneti yt, atëhere unë do të besoj ty dhe nëse jemi të sigurt për vullnetin e ti, duhet të falenderojmë dhe të shprejmë besimin ton të patundur. Tani, ne mund të tërgonim shumë shembuj, por le të shkojmë tek besimi përsosur. Sepse, do të ishte e mrekullueshme të zgjoheshim nesër dhe duke menduar për sfidat, të thoshim ka përfunduar, ka përfunduar. Por jeta nuk funksionon kështu. Ne merremi me radhë, me secilin prej tyre shohim pengesat e kështu me radhë. Por dëgjoni këtë. Nuk po them që ne nuk duhet i shohim pengesat, por duhet i shohim duke qenë të fokusuar tek Perëndia. Pra nëse nga njëra anë shohim pengesa, nga ana tjetër duhet të shohim Atin Qellor që qëndron mbi gjithçka. Ja se çfarë thot besimi i përsosur. Besimi i përsosur thot: Po e shoh. Kjo është ajo që tha Perëndia. Dhe u krye. Tani duhet t'u shpjegoj këtë. Ju mund të kaloni një periudhë të vështirë për shkak të një situate çfarë do, dhe në jetë ka plot situata të vështira, jam i vetëdijshëm për këtë. Dhe ju mund të vuani për një farë kohë. Pastaj vjen një moment kur ju thoni, e di se Perëndia do të bëjë diçka. Unë po ja besoj këtë situatë, po lexoj shkrimin dhe ja si çfarë ka premtuar ai. Ndaj unë besoj se ai do ta bëjë. Dhe pasi arrini besimin e përsosur, e dini ç'ndodh? Ju arrini në pikën ku nuk i luteni më Perëndis, sepse ju keni besimin e përsosur dhe thoni në mendjen dhe zemrën tuaj, ka përfunduar. Në mendjen dhe zemrën tuaj është njësoj si të ketë përfunduar. Ju thoni, jo, prit një minutë. Kjo është diçka shumë e lehtë, por jo, nuk është. Unë kam jetuar mjaftueshëm dhe kam kaluar mjaft përvoja në jetë dhe më besoni. Ju do të arrini në atë pikë ku do të përballeni me probleme akoma më të mëdha që askush tjetër nuk mund t'ju jap zgjidhje.
por ju e dini që Perëndia ju ka dhënë besimin. Ai ju ka bërë shumë të qartë në frymë se çfarë do të bëj dhe për ju është njësoj si ta këtë bërë. Por ç'ndodh kur arrini në këtë pikë? Ju nuk i luteni mati, ju thjesht falenderoni dhe lavdëroni Perëndin për atë që ai do të bëj. Por nëse jeni një njeri që nuk ka fare durim, kjo s'ka për të funksionuar, sepse ndonjëherë ai thotë, ka përfunduar, nuk e pse lutesh më për këtë. Kur Perëndia thot ka përfunduar, shpirtin e mbështjell një paqe, një gëzim dhe një siguri e përsosur. Ju s'mund të thoni sot pas dite do të shkoj në shtëpi dhe do të ulem në gjunjë e do t'i them Perëndis ka përfunduar. Ju s'mund ta bëni. Nuk jeni ju që e vendosni nëse ka përfunduar, por është Perëndia. Dhe që nga i momente në vazhdim ju lavdroni dhe falenderoni dhe shpresoni dhe i mbani sy drejtuar tek Perëndia në pritje që ai të mbaj fjalën e tij. Dhe ai do ta mbaj fjalën e tij. Sa herë që përballemi me kos provash, Perëndia e di shumë mirë që ne do të përjetojmë vuajtje fillimisht. Por ndërsa lutemi dhe kërkojmë fytyrën e tij, ndërsa zhytemi në fjalë dhe fillojmë të besojmë atij, çfarë ndodh? Ja se çfarë ndodh. Besimi ynë ndërtohet, ai maturohet, bëhet më i fortë. Nuk mund të drejtojmë gishtin, nuk mund të themi që ndoshta filloi këtu apo filloi atje. E rëndësishme është që besimi ynë maturohet brenda nesh. Sapo i largojmë syt prej tij, dhe i drejtojmë tek ndonjë person, ndonjë objekt, ndonjë situatë, ndonjë rrethan, atëherë fillojnë mundimet. Përqendrimi është i rëndësishëm. Këtë e zbulojmë ndërsa ne lexojmë shkrimin. Tani le të shohim Abrahamin për shembull. Për këtë arsye le të shkojmë së bashku te kapitulli 22 i Zanafillës. Nëse ju kujtohet pjesa kur Zoti shkoi dhe vizitoi Abrahamin dhe bashortën e tij Sarën dhe duke ju premtuar u tha Abraham, unë do të të jap një djalë. Abrahami ishte 100 vjeç, ndërsa Sara ishte 90 vjeç, që të dy qeshen me vete. Por Sara e mohoi që qeshin, nuk e di pse ajo mendoi se mund të qeshte dhe Perëndia të mos e dëgjonte, por gjithsesi, e vërteta është se ata nuk kishin fëmijë. Dhe kështu, kjo gjë i kishte bërë të vuanin shumë. Tani ju bora mendoni sikur të ishit 100 vjeç dhe gruaja juaj 90. E të zgjoheshit në mëngjes me mendimin se Perëndia ju kishte thënë atë natë se do të sillnit në jetë një djalë me gruan tuaj dhe unë mendoj që edhe ju ndoshta do ta vuanit këtë gjë. Kjo historia tregon shumë qartë se Abrahami ishte një shembull i përsosur për mënyrën se si ai u rrit në besim. Ndoshta mund të vazhdoj aty jepi akoma më shumë detaje, por janë të rëndësishme. E rëndësishme është kjo dhe ju duhet ta mbani mend. Le të lexojmë kapitullin 22 të Zanafillës. Mbas këtyre gjërave, Perëndia e vuri në provë Abrahamin dhe i tha, Abraham, a ju përgjigj, ja ku jam. Dhe Perëndia tha, merre tani birin tënd të vetëm, atë që ti do, Isakun. Tani ai kishte dy djem, por Isaku ishte ai përmes të cilit do të vinte Mesia. Birin tënd të vetëm, atë që ti do, Isakun, shko në vendin e Morjave dhe sakrifikoje në një nga malet që unë do të tregoj. Kështu Abrahami u ngrit herët në mëngjes, i vuri Samarin gomarit, mori me vete dy shërbyes dhe të pirin Isak dhe çau dru për sakrificën. Pastaj u nis drejt vendit ku i kishte thënë Perëndia të shkonte. Ditën e tretë Abrahami ngriti syt dhe pa së largu vendin. Atëherë Abrahami u tha shërbyesve: "Rrini këtu bashkë me gomarin. Unë dhe djali do të shkojmë deri atje dhe do të adhurojmë, pastaj do të kthehemi. Unë dua të kuptoni disa gjëra." Pikë së pari, Perëndia nuk e vuri në provë Abrahamin për të parë se çfarë do të bënte. Ai e dinte me siguri këtë. Ai tha, unë dua të flijosh birin tënd. Ky është biri që unë të premtova se përmes ti do të bekohen të gjitha kombet e tokës. Dhe ne jemi bekuar në përmjet Jezusit. Dhe kështu, ai bëri saktësisht atë që i tha Perëndia. Besimi ti duhet jetë lëkundur të paktën deri në një farmase. Kjo do t'i ndodhte çdo kujt. Por ai bëri atë që i tha Perëndia, shaloi gomari, mori gjithçka që i duhej dhe kur mbërriti në vend, ai përgatiti altarin, e vendosi të birin mbi altar dhe shkrimi thot se ai mori thikën për të vrarë të birin, por Perëndia e ndaloi dhe siguroi një dash në kaçube. Tani, ja cili është vargu që tregon besimin e përsosur. Atëherë Abrahami u tha shërbyesve, rrini këtu bashkë me gomarin, unë dhe djali du të shkojmë deri atje. Për çfarë arsye? Për të vrarë të birin. Për të aflijuar, unë dhe djali du të shkojmë deri atje. Dhe ne do të adhurojmë. Pastaj do të kthehemi pranë jush. Kështu thuhet në Biblën hebraisht, ne do të kthehemi. Pra çfarë tha Abrahami? Ai tha pikërisht këtë, Perëndi,
ti po më thua të flijoj birin tim, por ti më ke premtuar se përmes ti do të bekosh të gjitha kompet e tokës. A i besoj tek Perëndia, a i tha, ne do të shkojmë atje lartë për të adhuruar dhe unë do të vras. Por ne do të kthehemi sërish të dy, sepse ti më ke bërë një premtim, dhe unë e di që ti do të mbash premtimin. Ky është besimi përsosur. Besimi përsosur. Pra çfarë tha ai? Ai tha, u bë. Unë do të aflijoj ti mbir, sa do e vështirë të jetë, do të bëj, sepse ti do të bekosh të gjitha kombet e tokës në përmjet Isakut. Tani, ne ndoshta nuk do të kemi një besim të përsosur shumë shpejt. Ne të gjithë rritemi dhe të gjithë maturohemi. Dhe tragedia është se kur një person nuk rritet në besim, kjo nuk bën gjë tjetër, vetë se kufizon Perëndin që ta përdorë, kufizon Perëndin që ti përgjigjet lutjeve, zvoglon gëzimin, paqen, lumturin dhe dëgjoni, çdo aspekt tjetër të jetës sonë. Kur më dëgjoni, sa herë që përballeni me një situatë të vështirë në jetë dhe Perëndia na sfidon besimin, nuk duhet harrojmë se çelësi është fokusimi tek Perëndia. Dhe Abrahami e tha këtë, ne do të shkojmë dhe do të kthehemi përsëri, duke besuar tek Perëndia, që kishte pushtetin për ta ringjallur nëse do të ishte e nevojshme. Ai e dinte që Perëndia do ta mbante premtimin. Tani dëshiroj t'ju pyes. A mendoni për besimin tuaj se ai është një besim i vogël, një besim që shoqërohet nga një përpjekje e hedhshme mbi një mori gjërash? Apo mund të thoni se sa po keni arritur të prekni fazën e besimit të madh? Se shumë nga gjërat që ju shqetësoni më parë nuk ju shqetësojnë, ju madje nuk i luteni më Perëndis për to, sepse ju e dini që ai kujdeset për gjithçka. A ka diçka në jetën tuaj sot për të cilën ju do të thoshit o Perëndi, sa do të doja të kisha një besim të përsosur për këtë? E po, nëse lexoni fjalën e Perëndis, nëse keni një zemër të pastër, nëse ja dorëzoni plotësisht jetën tuaj Perëndis, dhe nëse e dini se është vullneti i tij, ai do t'ju jap një besim të përsosur. Kjo do të thotë se ju mund të filloni ta falenderoni dhe ta lavdëroni e të ngazëlloni në të. Ju nuk keni pse të luteni më. Dëgjoni, djalli do t'ju thotë juve, "O, kështu mendon ti? Sido që të jetë, ju vazhdoni të falenderoni Perëndin. Vazhdoni të esni me besimin e përsosur, se ai do ta mbajë fjalën e tij." Jam i sigur sepse e kam jetuar vetë, e kam provuar vetë një gjë të tillë. Dhe asgjë nuk e gëzon më shumë zemrën, se sa siguria që ati Perëndi të ka thënë ty. Ti nuk mund të shosh, nuk mund të ndihesh, nuk mund të prekesh, por unë të japë fjallën. Kjo punë ka përfunduar, sa më pëlqen, ka përfunduar me fjallët të tjera. Kur ai na premton, kur ai mbush me siguri, çdo gjë ka përfunduar, sepse ati ka fuqin për të bërë gjithë shka. Amen? Ndoshta ju nuk jeni të krishterë dhe po thoni, e po, çfarë lidhje ka kjo me mua? Shikojeni në këtë mënyrë. Ju jeni të humbur, jeni të ndarë nga Perëndia dhe nuk ka asnjë gjë të vetme që ju mund të bëni për ta ndryshuar këtë fakt. Përveç se të besoni, ta vendosni besimin tuaj tek Perëndia i plot fuqishëm, që dërgoi birin e tij Jezus Krishtin të vdesë në kryq për mëkatet tuaja. Ju nuk mund ta ndjeni, s'mund ta prekni, nuk mund ta shihni. Kjo gjë ka ndodhur 2000 vjet më parë, por duhet të besoni. Dhe nëse ju jeni të gatshëm t'i kërkoni atij t'ju falë mëkatet tuaja dhe t'ia dorëzoni atij jetën tuaj, atëherë ai, i cili vdiq 2000 vjet më parë, do t'ju afal mëkatet tuaja, sepse ai është i gjallë në zemrën, në jetën e çdo njerit prej nesh, që jemi ndjekës të Jezus Krishtit, ai jeton brenda nesh dhe do të vijë të jetojë brenda jush. Ai do t'ju ndryshojë jetën, do t'ju shkruajë emrin në librin e jetës së qengjit, do t'ju jap dhuratën e jetës së përjetshme, gjithçka do të ndryshojë. Thjesht besoni tek ai. Dhe në botë ka me miliona njerëz që do t'ju thonë po, kjo është ajo që më ndodhi mua. Ju mund të shpëtoheni. Ju mund të faleni, të pastroheni, të keni jetë re, të lindni sërish ashtu siç Bibla thot, nëse jeni të gatshëm ta kërkoni. Të rrëfeni mëkatet tuaja, të pendoheni dhe t'ia dorëzoni atij jetën tuaj. Dhe kjo do të ndodh pikërisht kështu, sepse ai e ka premtuar këtë gjë. Ja çfarë tha ai? Nëse rrëfeni me gojën tuaj se Jezusi është Zoti i jetës suaj, shpëtimtar dhe Zoti i jetës suaj, atëherë mëkatet tuaja do të falen.
dhe ju e keni dëgjuar këtë varg shumë herë, sepse Perëndia e dishi aq botën, përfshi edhe ju, sa i dha birin e tij të vetëm lindur, që kushdo që beson në të, të mos u mbas por të ketë jetë përjetshme. Të besosh në të do të thotë ta vendosësh besimin tek ai. Pra mjafton një akt i veçantë për ju, që ta vendosni besimin tuaj tek ai. Dhe ai do të bëjë atë që ka thënë, duke ju shpëtuar juve, nëse ju rrëfeni mëkatet dhe pendoheni. Dhe ja dorëzoni atij jetën tuaj. Shpëtimi mund të jetë juaj, nëse ju ja kërkoni. O Atë, ne të jemi shumë mirënjohës. Faleminderit për të gjithë ta shembuj në fjalën tënde. Që ngren brenda nesh, që ndërtojmë brenda nesh një besim të fortë, që na ndihmojnë të besojmë tek ti, kur shpesh herë ne nuk e shohim qartë rrugën. Ti s'na e premtove këtë, ti the se do të na ndihmoje të kalonim çdo vështirësi. Lutem për kudo që është duke na dëgjuar dhe është në mëdyshje nëse ti mund ta shpëtosh apo jo, për shkak të së kaluarës së tyre, që ti tregosh se e kaluara nuk ka as pak lidhje me atë që ti mund të bësh. Se gjaku i Jezusit ka fuqinë që të falë këdo dhe gjithçka, për gjithmonë në përjetësi, se ata mund të marrin me njëherë këtë falje dhe të kenë një jetë krejtësisht e re, duke besuar tek Jezus Krishti si shpëtimtar. Lutem që ti t'ju vendosësh në zemër dëshirën për t'u shpëtuar që vjen prej teje, dhe vullnetin për ta marrë këtë vendim, dhe besimin që ti mund t'i shpëtosh ata. Unë lutem për çdo person tjetër që sot po lufton me diçka që e ka vënë poshtë në kuptimin e plot të fjalës, që ti t'u kujtosh atyre, që ta ndryshojnë fokusin nga problemi tek Ati dhe të të shohin ty të veprosh. Në emrin e Jezusit. Amen. Për të gjithë ju shikues që jeni prekur sot, Radio Shtati u jep mundësinë që të merrni falas Liberty e Dr. Charles Stanley, e vetmja derë për në qiell. Sipas autorit, përjetësia nuk është një alternativë. Bibla thot sa e ngushtë është dera dhe sa e vështirë është udha që të çon në jetë, dhe pak janë ata që e gjejnë. Besimi tek Jezus Krishti është rruga e vetme. Nëse dëshironi një kopje të këtij libri, ju lutem na shkruani në adresën Radio Shtat, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose në dërgoni një e-mail në info@radiovis7.net. Ju mund të dëgjoni programet e Dr. Charles Stanley çdo të shtunë të diel në orën 9:19 në Radio Shtat, në frekuencat në Tiranë 97.7 FM, në Lushnjë dhe Fier 88.2 FM, në Elbasan 102.3 dhe në Shkodër Radio Shtat Nord në 97.5 FM. Na shkruani dhe tregoni nëse ky program e ka prekur vërtet jetën tuaj.